Zona e plazhit, mjaft e frekuentuar gjatë sezonit turistik, me largimin e vizitorve, ka më pak fushi blerëse në aktivitetet private. Me largimin e vizitorve, bie ndjeshëm dhe fushia blerëse. Të pare që ndjejnë pasojat janë tregtarët e vegjël të cilët e sigurojnë jetesën përmes shitjes së frutave perimeve. Ata thonë se në këtë periudhë të vitit, blerjet janë më të pakta dhe me vështërsi të madhe mundohen t'ja dalin. Sipas tyre, tregtimi i frutave perimeve nuk ka fitim në këtë kohë, por vetëm humbje. Me ikin e turistëve dhe ju nuk keni më xhiro? Jo, nuk kam më tash, gjysë për gjysë. Ai vjen ku merr, nuk merr më, s'ka kile. Ose një kile domate, një kile speca, një kile patigjane. Po janë 4 domate, 3 speska, 2 patigjane, 4 patate dhe bëhet gjella. Nuk ka më. Blerja ka rënë shumë, do të gjysë për gjysë. E, së do mos për unë e di me dhe ka rënë shumë. A që vështirë sa ne nuk e përbalojmë do të edhe lekte e blerjes nuk i bëjmë do të. Do të nuk ka gjiro, fare. Edhe këshu që për ne thejmë unë që jemi shumë keqë. E, ne dalim tani se dum të ushqejm, po përfitimi nuk ka. Vetëm humbje, prej unë e dimi vetëm humbje ka. U ka punë dhe jetojmë sa me jetu po. Asi 100% s'ka punë fare. Mallin tonë kemi të shtëpis, asi çik punë nuk qisim bukën e gojës. Ja zakonisht keq. 700.000 shqiptar i kanë ikur ne. Vëri sa zero do bie. Tregtarët shprehen se në dimër blerjet bien gjys për gjys dhe shpesh kjo i detyron të hedhin mallin që nuk shitet. Ne na prishin gjysmë mallit, na prishet një herë që nuk ka fuqi blerëse. Ata që përdhojm nuk e shesin. Ja, shkoj 2-3 ditë ta derdhim. Te ta hedhim tek plehnat. E njohur si zona e plazhit, lagja me numër 13 në Durrës ka një jetë mjaft aktive gjatë verës, ndërkohë që në pjesën tjetër të vitit jeta është e pakët për banorët që jetojnë në të.